Prind edhe motrat, po, edhe i kom pas gjithmonë krah, kështu pa dasht me exagjeru, se normal që se cili prind dhe se cili familjar don me pa fëmijën e vet nalt e ma nalt, mirë po nuk e di a kisha mujt me ja dal pa këta, se ta në kohën i kom pas ec ti se na jem, hajt ti ec. Edhe sa i përket familjarëve ma gjerë, kështu halla, teze, daja, gjallar, i përshëndes të gjithë, keti kom luçka. Edhe janë shumë të mirë, edhe shumë mirë e kam prit, si serialin, si gjithë shka tjetër. Edhe kam di gjithë, se veç ma bëshën, kur si e nalë, jam rrive, ja së kryve. Dikur pa më rri zbot, kështu që veç s'ban me hek dorë, se si dihet momentit kur e ki. Ka raste që njerëz në vitet e 50 aty në kanë dhezë. Nuk i dihet, dikush ma herët, dikush ma vonë, dikush, si dihet asaj pjese. Po dikush tjetër që i gëzohet sukseseve të Blerinës. Qysh pa më? Përveç familjarëve të tjerë. Shoqeja.